Mendojmë që mendojmë për të tjerët pa menduar për vete, sepse duhet jemi... Unë jam Gentian Hoxha, nga qyteti Vlorës. Nuk ndje mirë që bashkëbisedojmë në këto pozita, por ky është realiteti. Unë nuk jam dënuar kot. Kam punuar në sistemin bankar, në një departament shumë të rëndësishëm, dhe për shkak sepse u gjenda në një situatë shumë të vështirë, bëra dhe vendimin e gabuar. Një vendim i cili ka peshuar në mua që në momentin kur bëra shkelet e para me veprimet e mia, cilat isha zotuar që kur mora një marveshje, bëra një marveshje me bankën për të punësuar atë. Jam dënuar 10 vjet, kam bërë pjesën më të madhe të dënimit, gati 9, më kam mbetur dhe 9 muaj. Kam 6 vjet që po e vuaj këtë dënim dhe është një nga momentet më të vështira të jetës time, ku po përballoj gjithë një presion, domethënë si shpirtëror, si moral, po ashtu qoftë edhe shoqëror, për shkak të asaj që kam bërë dhe për shkak të asaj që humba. Kam pasur një... kam qenë njëri dhe më që kisha rrugë karriere të shkëlqyera për para, dhe për shkak të dobësisë time, bëra një vepër që më rëndoi, më prioi prej lirisë, më prioi prej familjes time, njerëzve të mi të dashur, shokëve të mi, miqve të mi edhe mbi të gjitha stafit ku unë punoja, sepse kam pasur besimin e jashtëzakonshëm të stafit edhe të drejtoreshës time, të cilës i kam zhgënjur të gjithë. Dhe kjo ka qenë gjëja që më ka bërë dhe më ka bërë të vuaj jashtëzakonisht shumë gjithë këto vite. Madje që kur quesha me të vërtet moralisht shkelës i ligjit. Jeta në burg është shumë e vështirë, shumë gjëra kanë ndryshuar për mirë, duke mbajtur mend 6 vite në dënimi, dhe tashmë e kryej dënimin në institucionin e JVP-së Durrës. Sinqerisht, kur kam ardhur në Durrës, ka qenë një ndjenjë e brendshme shpirtërore, domethënë që nga ky burg do dal dhe gjërat kanë kaluar për ne të dënuar i themi mirë në përgjithësi, sepse pash që kur kam ardhur në këtë institucion për shkak të mënyrës të organizimit edhe të aktiviteteve të marra, qoftë edhe punës që unë bëj, sepse unë jam punësuar jam përgjegjës i bibliotekës, vuajtja ime e dënimit filloi të lehtësohej pak nga pak. Po ja kaloj zoti të dritan Gjuzi.